Zonja dhe zotrinj, ju përshëndes, ju ftoj të ndiqni edicionin informativ të lajmeve këtu në ALPO Televizion. Ministria për Europën dhe punët e jashtme e Shqipërisë ka reaguar duke dhënë versionin e saj zyrtar mbi zhduken misterioze të 100 pasaportave shqiptare në datën 13 shkurt. Ministria sqaron se makina diplomatike që po transportonte pasaportat nga Janina në drejtim të ambasadës shqiptare në Athinë është sulmuar në kryeqytetin grek. Pasaportat janë zhdukur duke u marrë nga personat që sipas ministrisë sulmuan makinën. 100 pasaporta të reja që ishin dërguar nga Ministria jone e jashtme për emigrantët shqiptarë atje kanë humbur në Greqi gjatë transportit. Pasaportat fillimisht janë bllokuar nga dogana greke në Kakavi, për shkak se transporti ishte në shkelje të procedurave. Sidomos mjaftonte kjo, në një prej lagjeve të Athinës, gjatë ndalesës makina diplomatike është vandalizuar nga persona të pa identifikuar dhe janë marrë 100 pasaporta nga pakoja me mjetet e identifikimit. Ministria për Europën dhe punët e jashtme ka vendosur të sqarojë pas 9 ditësh ngjarjen. Në një deklaratë për mediat, Ministria e Punëve të Jashtme thotë se më datën 13 shkurt, pasaportat e prodhuara nga kompania ALPO po transportoheshin drejt Greqisë të ambalazhuara jo në përputhje me praktikat dhe rregullat e transportimit të pakove diplomatike. Nisur nga ky fakt, autoritetet doganore greke në pikën e kalimit kufitar të Kakavijes kryen verifikimin e rastit dhe bllokuan pakon me të cilën transportoheshin pasaportat. Ministria e Punëve të Jashtme shton se pako me pasaportat shqiptare u zhbllokua pas verifikimit të tyre dhe takimit të përfaqësuesve të konsullatës së përgjithshme të Republikës së Shqipërisë me atë të Janinës dhe me autoritetet doganore greke. Theksojmë se ngarkesa ka qenë e shoqëruar me një dokumentacion autorizues të ambasadës së Republikës së Shqipërisë në Athinë, me anë të cilit autorizohej një punonjës i kompanisë që të dorëzonte aplikimet dhe të tërhiqte pasaportat dhe kartat e identitetit pranë kompanisë ALPO për llogaritë të ambasadës sonë në Athinë, sqaron ministria. Dërgesa i është dorëzuar përfaqësuesve diplomatik të konsullatës së përgjithshme të Republikës së Shqipërisë në Janinë, të cilët kanë proceduar me shoqërim dhe transportin e tyre drejt ambasadës së Republikës së Shqipërisë në Athinë. Mjeti diplomatik u vandalizua gjatë ndalesës në lagjen Thisio, gjatë transportimit të tyre nga konsulli i përgjithshëm i Republikës së Shqipërisë në Janinë. Në një nga ndalesat e bëra për në ambasadën tonë, automjeti me targa diplomatike u vandalizua. Gjendur përpara një fakti të tillë, Ministria e Punëve të Jashtme thotë se janë njoftuar autoritetet policore vendase dhe janë kryer të gjitha procedurat e rastit nga ana e tyre. Është kryer kqyrja e ambientit dhe makinës, marrja e shenjave të gishtrinjve, deklarimi dhe denoncimi për incidentin bërë nga konsulli i përgjithshëm i Republikës së Shqipërisë në Janinë, Pervin Gjikuria, në ambientet e policisë. Menjëherë, si në rastin e ngjarjes së parë në kufi dhe në rastin e ngjarjes së dytë, Ministria për Europën dhe punët e jashtme thotë se u angazhua për të marrë masa të menjëhershme parandaluese për evitimin e ngjarjeve të tilla në të ardhmen. Në të njëjtën kohë, Ministria për Europën dhe punët e jashtme thotë se ka nisur menjëherë të gjitha procedurat hetimore dhe administrative për të ndëshkuar në mënyrë rigoroze, sipas shkallës së shkeljes, përgjegjësit për këto praktika që shkojnë në kundërshtim me rregullat dhe ligjet në fuqi. Ministria e Brendshme në bashkëpunim me kompaninë kanë marrë masat për nxjerrjen jashtë përdorimi dhe shpalljen e pavlefshme të këtyre pasaportave, si dhe angazhimin për të përshpejtuar procedurat e riprodhimit dhe zëvendësimin e tyre. Ministria për Europën dhe punët e jashtme ka udhëzuar gjithashtu të gjitha instancat e nevojshme që qytetarët e prekur nga dëmi shkaktuar të riaplikojnë pa shpenzime dhe lëshimi i pasaportave të reja të bëhet me urgjencë. Kryeministri Edi Rama vijoi vizitën e tij sot në Lundxhëri të Gjirokastrës, ku pa nga afër ambientet e rikonstruktuara të qendrës shëndetësore për banorët e zonës. Kryeministri Edi Rama vijoi vizitën e tij sot në Lundxhëri të Gjirokastrës, ku pa nga afër ambientet e rikonstruktuara të qendrave shëndetësore për banorët e zonës. Ai shoqërohej nga Ministrja e Shëndetësisë Ogerta Manastirliu, ish Ministra e Kulturës Mirela Kumbaro, deputeti i Qarkut Flamur Golemi, si dhe nga drejtori i Drejtorisë së Shëndetit Publik Shpëtim Novi. Gjatë bashkëbisedimit me banorët, atje Rama tha se e gjithë vëmendja do të vijojë në rindërtimin e të tjera qendrave shëndetësore në qarkun e Gjirokastrës. Qendra shëndetësore Lundxhëri është pjesë jashtë qendrave shëndetësore që kemi reabilituar në qarkun e Gjirokastrës. Qendra i shërben rreth 4800 banorëve. Kushtet kanë qenë totalisht degraduara shumë qia. Ju keni parë më keni pas edhe më parë rasta shqinore. Qendrat e zonës tonë janë të rregullt, vijnë
rregullisht për të kryer check-upin çdo vit në muajin e tyre. Po është falas, dhe imagjino falas në Gjirokastër, domethënë janë gati ta bëjnë tre herë në vit. Ju falenderoj shumë për këtë. Kemi bërë sa një mund, se kemi dashur po. Çfarë kemi problem? Po, problemi im është unë jam diabetike, me zemër, me tension dhe këto të mjekësisë më janë gjendur në çdo çast që më kanë ndihmuar. Hajde se je fort. Leximi i gazetave është një praktik që dita ditës po humbet, edhe ata që dikur kanë qenë fanatik të leximit të tyre, po i braktisin gazeta duke përqafuar format e reja të marrit të informacionit. Burimet nga interneti tani janë shumë pak larg popularitetit të lajmeve në televizion dhe distanca mes tyre çdo ditë më shumë po ngushtohet. Një përqindje e lartë e konsumatorëve po pranojnë lajme nga një celular i mençur apo nga një pajisje mobile, dhe atë zakonisht për informacione të shpejta, siç janë qarkullimi i trafikut, moti apo lajmet e ngjarjeve të fundit që ndodhin në vend. Tableti gjithashtu ka luajtur një rol dhe ishte në mesin e produkteve që përdoren gjerësisht nga të gjitha grupmoshat. Gazetat në një farë mënyre po vdesnin dhe ato vit pas viti po njohin një trend uleje për sa i përket edhe grupmoshave që vendosin të lexojnë ato. Nëse shumë vite më parë burimi kryesor i të marrit të informacioneve ishte gazeta, sot çdo gjë ka ndryshuar. Në pikat e shitjes së gazetave në Gjirokastër, më të prirur për të lexuar janë grupmoshat e treta që e kanë leximin e tyre edhe në një formë të kalimit të kohës. Gazeta me sportin, me tema të ndryshme politike, me kultura të ndryshme. 2 herë në javë, 3 në javë e marrim. Me tema të ndryshme. Po me tema të ndryshme. Herë javë, herë s'javë, herë ashtu, herë kështu. Unë prefer me këtë paronë, panorama sport. Jo, është lexoj gazeta, unë s'di të lexoj. Nuk e lexoj fare gazetën. Jo, nuk jam. Nuk e kam një qef se jam ngopur me politikanë dhe nuk duam as gazetë. E kemi ulur shinjesën edhe nuk lexojmë mo fare, as duam të dëgjojmë, hiç fare. Përveç interesimit të ulët të shfletimit të gazetave dhe morisë të tyre, në treg shumë qytetar sot kanë braktisur edhe librat, duke zvendosuar këto me përdorimin e shpesh të aparateve celular dhe formave të tjera të teknologjisë, që do të çojnë ndoshta edhe në zhdukjen e botimit të gazetave. Për shkak të riparimeve që do të kryen në sistemet kompjuterike nga pala greke, do të ndërpritet kalimi në pikën kufitare të Kakavijes për disa orë. Pala greke shpeshherë kryen riparime të tilla, të cilat në një farë mënyrë pengojnë kalimin lirshëm të qytetarëve, ndërkohë që edhe njoftimi bërë për bllokimin e punës është bërë ditën e sotme. Për shkak të riparimeve që do të kryen në sistemet kompjuterike nga pala greke, do të ndërpritet kalimi në pikën kufitare të Kakavijes. Ndërprerja do të zgjas nga ora 16 deri në orën 20 të ditës së sotme dhe do të vijojë edhe midis orës 4 dhe 6 të ditës së nesërme. Në njoftimin e shpërndarë për mediat, autoritetet doganore sqarojnë opinionin publik se, në kuadër të bashkëpunimit reciprok me autoritetet policore greke, në pikën e kalimit kufitar të Kakavijes, sot më datën 23/2/2019, nga ora 16 deri në orën 20, për shkak të riparimeve që kryen në sistemin kompjuterik, pala greke do të ketë një ndërprerje të punës nga kjo pikë kalimi. Gjithashtu, riparime do të ketë edhe midis orës 4 dhe 6 të mëngjesit të datës 24/2/2019. Autoritetet ftojnë të gjithë qytetarët dhe subjektet tregtare që të shmangin oraret e mësipërme, me qëllim që të evitohet konfuzioni dhe radhët e gjata. Pavarësisht informacionit të shpërndarë për mediat nga ana e autoriteteve vendore të doganës, ky njoftim është totalisht i vonuar në kohë, sepse është dhënë pikërisht në mesditën e sotme, moment i cili mund të jeti pafavorshëm për një pjesë të madhe të qytetarëve që mund të jenë nisur në orët e para të mëngjesit të sotëm nga qytete të ndryshme të Shqipërisë për të kaluar në pikën e kalimit kufitar të Kakavijes. Ndaj qytetarët, në bazë të rregullave të nënshkruara nga të dyja autoritetet vendore, si nga pala shqiptare dhe ajo greke, për kalimet në kufi, duhet minimalisht që njoftime të tilla të shpërndahen 24 orë më parë. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale Ogerta Manastriliu ka firmosur urdhrin për regjimin e disiplinës dhe rregullave për aksesin e vizitorëve në çdo spital universitar, rajonal dhe bashkiak në vend. Konkretisht, vizitat e familjarëve do të kryen vetëm me orare. Zyrtarizohet regjimi i ri në spitale me disiplinimin e orarit të vizitave të familjarëve në to. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale Ogerta Manastriliu ka firmosur urdhrin për regjimin e disiplinës dhe rregullave për aksesin e vizitorëve në çdo spital universitar, rajonal dhe bashkiak në vend. Regjimi i ri është i unifikuar, pra në çdo spital universitar, rajonal apo bashkiak janë përcaktuar orare fikse të vizitave të familjarëve dhe është ndaluar prezenca e familjarëve në urgjenca, përveç rasteve kur kërkohet nga mjeku.
Konkretisht, vizitat e familjarëve në shërbimet me shtretër do të kryen 2 herë në ditë, paradite nga ora 12 deri në orën 13 dhe mbasdite nga ora 17 deri në orën 19. Ndërsa vizitat në shërbimin e reanimacionit spitalor për familjarët e pacientëve të shtruar në reanimacion do të kryen 2 herë në ditë, në orën 11 dhe 12 dhe 18 deri në orën 19. Këto orare do të jenë të afishuara në çdo hyrje spitali dhe pavione, sipas urdhrit të ministres. Spitalet universitare rajonale dhe bashkiake ngarkohen për të hartuar rregulloret e brendshme, duke marrë masa për të afishuar në çdo hyrje spitali dhe pavione në stendat e informacionit dhe këto rregulla, të cilat duhet ndiqen dhe respektohen nga familjarët e pacientëve të pranuar në shërbimet spitalore. Spitalet universitare rajonale dhe bashkiake do të marrin masa të vendosin disiplinimin dhe rregullin në shërbimet e urgjencës, duke mos lejuar prezencën e personave të pa autorizuar që nuk marrin shërbim shëndetësor, duke krijuar ambient të posaçëm për pritjen e familjarëve dhe komunikimin me mjekët, por nuk do të lejojnë familjar në ambientet ku ofrohet shërbimi i urgjencës. Përjashtim, bën rasti kur mjeku vlerëson praninë e një familjari. Kujtojmë se ministrja Manastriliu deklaroi marrjen e masave të menjëhershme për disiplinimin e vizitave të familjarëve të pacientëve në spital, fill pas ngjarjes disa ditëve më parë, kur një familjar dhunoi fizikisht mjekun roje të urgjencës së spitalit infektiv, ndërsa po i shërbente pacientëve. Edhe më herët vizitat e familjarëve kanë qenë të kufizuara, por jo me një orar zyrtar. Vizitat me orare janë një praktikë që zbatohet në të gjithë botën. Mediat ndërkombëtare kanë mbajtur qëndrimet e tyre pro dhe kundër protestës së opozitës dhe djegjes së mandateve të deputetëve. Ato i kanë bërë rjehon lajmit të zhvillimeve më të fundit politike në Shqipëri. Protesta e opozitës shqiptare më 16 shkurt të këtij viti ka zënë vend në përmbledhjen javore të zhvillimeve në botë në rrjetin e njohur Euronews. Në krye të kronikës pa koment, protesta e opozitës shqiptare janë mes lajmeve kryesore. Mbështetësit e opozitës thyen të dielën 16 shkurt një kordon policor dhe filluan të sulmonin dyert e selisë së kryeministrit Edi Rama në kryeqytetin shqiptar Tiranë. Ata hodhën bomba, benzine dhe flak në përpjekjet e tyre për t'u shmangur policëve. Protestuesit po i bëjnë thirrje Ramës të jap dorëheqjen nga një plan skandaloz për të ndërtuar një rrugë unazore rreth kryeqytetit, thuhet në kronikën e Euronews. Mediat ndërkombëtare gjithashtu vazhdojnë të kenë syt nga Shqipëria pas protestave masive të opozitës dhe djegjes së mandateve nga deputetët e saj. Portali pranë të djathtës gjermane Free Welt në një shkrim të saj të publikuar sot shkruan: Edi Rama është drejt fundit njësoj si diktatori i Venezuelës Nicolas Maduro. Në nisje të shkrimit thuhet se kryeministri i Shqipërisë Edi Rama dhe qeveria e tij socialiste janë në presion të madh. Gjithnjë më shumë demonstrues po tubohen në rrugët e kryeqytetit Tiranë dhe po bëjnë thirrje me zë të lartë për dorëheqjen e Ramës. Fundjavën e kaluar, edhe rezidenca u sulmua. Në Amerikën e Jugut vijon Free Welt, regjimi socialist i Nicola Maduros është drejt fundit. Maduro po mbahet në pushtet vetëm me dhunë. Edhe në Europë një regjim socialist po shkon drejt fundit. Në Shqipëri duket se janë orët e fundit në detyrë për kryeministrin Edi Rama. Gjithmonë më shumë njerëz po dalin në rrugë në kryeqytetin e vendit duke kërkuar dorëheqjen e tij. Një aleancë e gjerë e forcave opozitare të gjitha kampet politike është mobilizuar kundër Ramës. Fundjavën e kaluar demonstruesi sulmuan edhe selinë e Ramës. Vetëm duke përdorur masivisht gaz lotësiellës dhe granata të përzierë, forcat e sigurisë morën sërish situatën nën kontroll. Edhe në nivelin politik, opsionet e Ramës po mbarojnë. Shumë deputetë e opozitës kanë dhënë dorëheqje nga Parlamenti shqiptar, kështu ka dalë jashtë funksionit edhe parlamenti. Megjithatë, ky hap kritikohet nga përfaqësuesit e BE-s, shkruan portali. Shqipëria është një vend kandidat për pranimin në BE dhe negociatat duhet të fillojnë këtë vit, ndërsa nga ana e BE-s është bërë thirrje për dialog konstruktiv. Opozita në Shqipëri ka një tjetër pikpamje: Rama duhet të jap dorëheqjen, qeveria e tij është e korruptuar dhe ka lidhje me krimin e organizuar. Një qeveri ekspertësh duhet të formohet menjëherë për ta stabilizuar vendin dhe për të organizuar zgjedhje të reja. Protestat nuk do të ndalen deri në dorëheqjen e Ramës, përfundon shkrimin e saj Free Welt. Të nderuar teleshikues, kemi mbritur në fund të këtij edicioni informativ. Unë ju falenderoj për vëmendjen dhe kohën që na kushtuat. Ju lënë në shoqërinë e programeve tona në vijim. Bashkë, mirupafshim.